Presidenca Slovene e Këshillit të Bashkimit Evropian këmbëngul që deri në fund të këtij viti të hapen negociatat e antarësimit në Bashkimin Evropian me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në draftin e përfundimeve për takimin e së martës që vjen, thuhet se Këshilli e shikon të hapur mundësinë e zhvillimit të konferencës së parë ndërqeveritare me Tiranën dhe Shkupin sa më shpejt që të jetë mundur këtë vit, pasi të aprovohet korniza negociuese nga ana e Këshillit. Konferencat ndërqeveritare janë takimet e Bashkimit Evropian me delegacionet e vendeve kandidate me të cilat zhvillohen negociatet, por një gjë e tillë nuk mund të ndodhë nëse nuk miratohet korniza negociuese e BE-s. Në rastin e Maqedonisë së Veriut, miratimin e kësaj kornize prej më shumë se një viti e mban të bllokuar Bullgaria për shkak të disa mosmarrveshjeve në raportet dypalshe. Edhe pse procesi i zgjerimit është i bazuar mbi parimet e meritave individuale, Shqipëria ka mbetur peng i bllokimit të Maqedonisë së Veriut. Në rastin tonë, nuk ka asnjë vend antar të Bashkimit Evropian që e kundërshton nisjen e negociatave. Por disa diplomatë shprehen se nëse nisin negociatat me Shqipërinë dhe jo me Maqedoninë e Veriut, atëherë bllokimi i kësaj të fundit mund të zgjasë edhe më shumë. Takimi i Këshillit të Çështjeve të Përgjithshme në nivel ministrash është i fundit për këtë vit dhe i fundit nën presidencën slovene të BE-s.